خب سي سينيور چه يعني ليز ابو دجاني ليز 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 فرنانا بر بابا شاف سيني فن انا فشاتو مي مي تشوار اكتيفيتي موديل موديل شجريس يعني موديل شجريس شي ناتن ديتن موديل شجريس نيرز با ميش شاف چه دو فن نوکراس اكتيفيتي اكتيفيتي تاكتار اي اي تراكتار كيشين لوكال نيري مي نيري كيشين ني بيك شو ميزان روسكوفيت Ba mirë për kurjen për Roskovecin për gjithë zonën. Çfarë do të thotë? Po autorin ja Altini njëti? Po e njohim. Me çfarë merr Altini? Po edhe ai nuk e di ka një aktivitet pularie ça. Ja ka. Dikush tha që punon te hidraulik me Kaldaja. Apo po ka punuar po tani ti ashtu ka ushtru. Ja ka dim çat themi të dy bashkëtar hanin me pinin bash. Dim tani. Autori me dy vlezë që u vran. Jo, absolutisht, o hanin e pinin bashkë për theve, dihën që ka qenë moment dhe qasë, si ka qenë atë se di, se si ka lindru, se që shesh, ka që. Por e di që kishin mardhenet të për shëgjërore. Shpiti kanë atër me njëri qëte? Jo, jo, pak lakë, bërë në kurjerit. Pun minut, bashkë qëta. Ju të di gjesë mund të njësë konflikti? Jo, absolutisht, kanë qenë gjumë, kërë më... Poli bashkëshorë që e që kështu këtu ka ndodhë. Reshe dhe një arëm, pas të qështë që kur edhe në këtu gjithë shka kështë berë policia shtu kaj. Qëpar ishin viktimat me njëri tjetë? Dë viktimat? Po, ishin lezër? Lezër, për nëna për...